Që kjo më bënd të ndihem pak më mirë, pak më sigur. Po prap gjithë natën po shikoja ëndra shumë të këtë që jetë tipit që u zgjodha nga ora 6 e po i thoja vetes pse shif këto ëndra? Se prap po shikoja ëndra me vrasje, me mister, me gjëra. Nuk e di po edhe juve keni burrat që kanë një punë që duhet të natën mos jenë në shtëpi ndonjëherë apo ndende, edhe më kuptoni, apo jam e vetmja që kaloj kështu? But I don't think so. Kështu që normalisht më ngjesh po mundohesha të rikuperoj gjumin që humba dje, edhe vajtë ora 10 që të çon. Do ulem pak këtu, sot duhet të kërkoj për një serum me vitamin C. Kush po merr? Po jeta mundu apo jo? Ere buri, po di që vjen në dark, një youtuber greke, Beautyleaks quhet, që është shumë e fiksuar me skincare-in edhe me produktet e make-up-it. E më pëlqen shumë mënyra se si sqaron gjatë e gjerë në video këto gjëra. Kishte shumë kohë më ndal video saj, edhe ti më doli video që kishte bërë për vitaminën C. E thash, opa, vitaminë C është behar, më duhet një. Unë do hyte Notino, edhe ishte kjo më duket. Po, nga marka Misha, 31.50. Sigurt nuk është me ekonominë që ekziston, por sipas saj është një mjaftueshëm efektive, sepse po tregonte edhe serumet e tjera që thaj që ishin bombe efektive, po ishin edhe shumë të shtrenta, shumë të shtrenta. Ishin një investim që ajo e sugjeronte, po unë për momentin them të filloj me Mishën. Patjetër, të tipit patjetër nuk mund të përdorni vitaminë C pa vënë krem diellësip. Me thënë, po akoma nuk e keni mësuar të paktën këtë gjë nga unë, nuk e di. Vitamina C është për njollat e zeza, për pikat e zeza e të zbardhë lëkurën gjasme. Po ti nuk vure krem dielli, e vure vitamin C, e nuk vure si për krem dielli, atëre, ajo vitamina C do të krijojë dopjo në njollave që ke në lëkurë dhe të shenjave që ke në lëkurë, e triplën base. Prandaj po nuk përdoret krem dielli, mos ju fusni fare këtë muhabetit, ju lutem shumë. Këtë javë kam e kurosur pa fund, kështu që ndihem shumë mirë me veten time, t'ju them të drejtën. Se hoqëm një peshë aq të madhe, nuk e keni denë sa këmisha ishin mbledhur aty, qarrumura, o zot, se keni ide. Kështu që sa i mbarova unë hekurin, po vej dy levatrice të tjera. Që mos mërzitem në shtëpi o njerëz ndot kjo. Të kemë çfarë të merrem, të kemë diçka të bëjmë. Më thoni pak juve që keni fëmijë, sa levatrice në ditë vini? Ido. Ri jashtë der, mos u fut në shtëpi si mace, direkt si mace. Unboxing im i preferuar në bot që është nga Hulia. Sot do bëjmë sikur nuk e shohim outfitin tim njerëz, prandaj vura lavatrice, që i kam të gjitha rrobat e mia të preferuara për shtëpi të palar. Më kanë arritur dy kuti nga Hulia që duat se s'bën ti hapëm këtu bashk. Ta dini që nuk paguam nga Hulia që ti bëj këto. Më pëlqen vërtet shumë brandi, më pëlqen vërtet shumë produktet që ka. Filloj me të parën, kur e ha brenda gjen kodet, po ju keni kodin ANTHP15, sa herë të doni të blini te Hulia mund të përdorni kodin tim ANTHP15 e keni 15% ulje. Po doni ta çoni dhurat? Keni qesën e atyre të personalizuar, s'keni nevojë të blini të tjera. Kjo është gjëja e parë që zgjova. Kam shumë kohë që desha një të tillë. Është një kutiçkë, e hapëm këtu. Ka të gjitha vendet e duhura që të vesh unaza, vetë, të varësh këtu varset. Organizojmë udhëtimin, dje pronontova edhe biletat e fundit më duket. Që them në këtë pikë që...
Duhet të kursim tani që ti ikëm e udhëtim me kaq shumë lekë që kam paguar për bileta. Do ikëm aeroplan, kështu që do kemi një valizhë unë, një valizhë Klajdi, edhe dua të kem të organizuara të gjitha bijutë e mia. Dini që kam adhuri vethkat, kam adhuri munaza, tani po do bëjmë punë, prandaj nuk kam munaza, po në behar më pëlqen shumë ti vesh, kështu që desha të marr diçka të ktill, praktike, ta kem në çantjet e vogël, edhe mos ngatrojnë të gjitha gjërat. E dini kur ngatrojnë njëra me tjetrën. Pastaj kur don ti të marrësh ti veshën, nuk e lidh dot edhe Elena aty. Se më ka ndodhur, shumë e bukur, shumë praktike, shumë e vogël, lovi. Unë stracu gjeroj. E pastaj kemi edhe një kutiçkë tjetër, e cila përsëri ka të njëjtat gjëra, të gjitha kutitë e Hulia zinë me të gjitha këto gjëra. Për kësaj radhe kemi një palvetkë. Shikojnë këtu sa të bukura, sa të bukura. Vethkat më të thjeshta që mund të imagjinoni janë ngjyrë gold, po e shikoni që si një gold i punuar, si i rafur. Janë hoops, edhe thash, gjithë beharin. Në det i mban të venet, se janë të vogla, nuk nxjen, produktet e Hulias nuk nxjen kur, prandaj mund t'i mbash edhe në dush, kur lajsh, edhe në det, edhe në mes të vapës, me djerës, edhe me qa tjetër të duash ti, edhe parfume, karansi, për e krem flokosh, e të gjitha e nuk posojnë azja. Ani me imagjinoni pak me një pina colada në dorë, me roba banjo, kapele, syze, edhe këto vethkat. E më pëlqejnë që janë të mëdhaja, por nuk janë gjigant. Nuk e di pse po shoh gjithkohon aty, që po shoh veten time. 3 vjet e gjysë youtuber, akoma? Akoma bën këtë do thotë, por ja që ndodh. Edhe tani, çojmi. Unë që thani kam të pastroj shkallët sot. Shkallët e pallatit. Edhe po ri, e ri. Ja prap pisma ka parë mëjë. Po filloj. Bërë edhe balkonit, se pluri balkonit futet në dhomat. Da fash ti majmur. A fash kamera, no? Ore der, ore der. Lash në anë njerës, fare mos më shikoni, ka vajtur ora 8 mbas ditës. Po pres të viburi, po do vonohet sot. Edhe sot do li Peaky Blinders të Netflix i Italis, edhe kishim si program që të mirë një budalali që të hanim edhe të digjashim deri në orën 3 mëngjesit të 4 të shofëm, po tani do jetë shumë i lodhur është e sigur. Kishë shumë gjëra në plan të bej, të kishë bera punët e pas të u shtriva e nuk deshat që nga divani. Të gjithë kemi ditë tona, nuk mundet qdo ditë jetë super produktive, një ditë do jetë një ditë më pak. Por edhe të Milo! Bravo! Bravo! Buonasera! Sera! Pse ke marrë syzit e mija ti? Pse në të pjata? Të kujti! Në një që falë! Njërës me lëmi punë të rende i duket vetja pjeshkë! Qif! O zota i bishti, o zot! Si ju thash programi për sot ka pjadina edhe? Peaky Blinders! Ka 3 muaj që po i prit këto Peaky Blinders atë. Zot, sa më trem ti kur e ban këtë si manovrë. Kështu dele, smarti, mu nuk e tip si ti e nxjerë me 10 manovra, kur mu ta nxjerë është me një. Dhe gjej ditë aty në mes luleve. Sa lumë të rje që buri ka fillu prapu. Njërëzit nuk din asja. Po mirë a themi. E, a themi i pastaj. Jo, du t'ja them tani. E, po di që e t'kejt shurma në makinë me kamerën, prandaj po ta këshilon, gruaja nuk po të thot mos e thot. Mirë, me që ma theme të mija të... Grazie. E sa kur kemi pa nga në pjadina? Kemi anë nga vën kalumë. Jo. Kushuriri ime që unë pjadino këta. Ju keni parot të tjerë që kam blerë alamet tavoline dhe hajnja snowboard që mos prishin tavoline. E di që do të më lesh mua të vetë. Hajde ullu. Zoti madh, zoti madh. Nuk e kontrarin. Mirë më njëzë, su njërës, mirë më njëzë nga dita tjetër. Dini qarë, kisha haruar fare dhja unë, edhe mirë që ma kujtovi Klajdi para se të shtrimin kërbat.
Sot kam dik të bëj analizat e gjakut. Kam afër një muaj që kam prononduar për sot. Analizat e gjakut duhen bërë njërë një 6 muaj. A hajde njërë një vit. Neve keshim 2 vjet e gjys pa i bërë këta analizat e gjakut. Të shkojmë të kontrollojmë, të shofëm po jemi mirë, po kemi të një problem. Inshallah zotit, s'kemi asnjë problem. Këta duam të gjithë. Ndaj tani do nisemi për në spital. Ndërkësht dite parë, vesha këto pal pantalon ka të kuqë që janë lino, janë si të zezat që vesh gjithmonë po janë të kuqë. Like. Tani, shikoni po ashtë Angela, se si thuet në Shqipë. Mëra të fikë. U trem nga gjelpana, shkajeta. Nuk e që vërtet, nuk e që vërtet. Edhe i ra shqeqeri, edhe që i mora shqeqeri tani. A ma më shanë muam, je plak, shtu, po ha, ku je ti tani? Shikoni. Nuk e senti po janë da. Grazie. A i një presë o kolonit. Si. E më berën të spital, edhe duan të përgoj 34 euro. E mora vete njërës. Thjesht, shikoni, më shpovi këtu ajo, e nuk më gjen të ashtu damar. Thiri edhe një tjetër, e po mundojsh edhe ajo, edhe pastaj i tha, hajde t'ja heqëm të kërkojmë damar ande, edhe fillovi po më fustë të kënde. E kur mbarova edhe unë bashkë mata, nuk e dishte shumë siklet në atë moment. Mëra sheqeri, mëra tensioni, nuk kuptova as vetë, thjesht i thash, opa, nuk ndije mirë, mu bën sy të zeza edhe kaqë, po tani jam... Që thoni juve Klajdi ka filluar javën e kaluar po shkon te një ç'a po shkon nutricionista. Po. Te një nga këto njerëzit që nuk të bëjnë dieta, apo të rregullojnë ushqimin. Qysh nuk të bën dieta, të bën dieta, ç'a thotë? Nuk quaj dieta ajo që bën, domethënë quhet regjim ushqimor. Edhe tani sa hyri brenda e më pa ashtu më tha, do më premtosh që do vish me mua te nutricionisti. Do më premtosh se sa ti kem në shtëpi do të jep ti gjithë çokoladën. Më shef keq, edhe do të më jap ata pikën e fundit domethënë, do të më vras fare. Unë aty në krevat kështu ky do të hedh çokoladën. Unë nuk e di. Po të vras unë ty, po të vrasim çokoladën. I love me. Do shkoj edhe unë. O, e lodhë, mja ime ti. Edhe të hajë mirë e mos vdesëm. Të më kishë ndodhë mu, tani të më përgjë, u plak dreshi. E tani më tha a doktoresha, i këtë bej kolacionim, tha të hadi qka për mëngjes, edhe këta do bejmë. Të vajti pak na. Na, ma, dhe që më vajti na, që pëtje? Na, na, që ta kuptosh vlerën e gruas. Adesso vado in chiedere, va bene? Sì, sì. Hangem, pivem, edhe vazhdojnë edhe më talë. Nuk do mbaroj kur kjo histori tani që e mori veç. Që në fillim erdi gjithë merak, tani fillovi. Oh, me to më morë në gjakë. Më li gjakë, mu. Nëjse, vazhdojmë. E, ngelli duke të shitër fustane, gruaja. Business woman. Duhet të qëmë pakon, edhe Klajdi ka edhe të qethet sot. Këshu që njërë të qethet, a i pas të qëmë pakon. E kishe marrë atë thasin me lullet, po ikëm që po ikëm ande mos e kishe me edor. E lo fa që o dopo. Okej. Okay. Aman, aman, aman. Pare, kap një hundën se do ma mirë një mësysa i bukë është. Pjeshk. Pjeshk lëpë unë flikë e berë. Shqipe sa i bukur, aman, o mund pëshyshko ime. Hajde së qëmë pakon të një të marë ma të 18 eurot. Unë e bera gati pakon, po paska njerës këtu edhe për 20 minuta mbyllet. Do arri, s'do arri, dhe dërgoj, s'do e dërgoj. Erda në tigotat, se duha të marrë këto. Tani do thoni qërë janë këto, po ndo ju sjaroj më vonë. Thjesht unë ke di të marrë kafe. Që tjetër ka, nuk ka të zez. Nuk pas ka të zez. Ja, kafe apo të zez. Sa shkon edhe po bëhet më vapë edhe më behar e sa shkon e më shumë po urej vetën. Ju të regoj pak qërë mora. Te që është për të pastruar lavatriqën. Që në hetë këta brenda në lavatriqë e ven me 60 gradë edhe pastrojt. Kuptoni, këto që më kanë baruar për sëri për lavatriqën. Sa të këtila që të bëjmë akull. Ushim për milon edhe këta që do i shikon esh eksperiment i radhës. Ah, gjeta një tapet për banjon të Lidli. Një tapet për banjon ishte me 8 euro kjo. 7 ca 8 euro. Por, që i ka shumë të mira gjara Lidli njerës. Kjam blerë po me 5 euro, 7 euro peshira në Ikea, të bardha të thjeshta. E janë të holla të holla fare. Po me të njëtët lek, 7 euro e 5 euro sa ishin, i blevaj të Ikea. Të Lidli, edhe janë të trasha, janë aqë të mira, të plota, ju a strakëshiloj peshira të Lidlit, ja u strakëshiloj. Duhet shumë po do duket bukur kjo. Si ju duket juve nice? Apo ishte me veqe bardha më nice? E okej.
Ngjyrat e banjës merr. E, po të shkon me kjo apo e bardha shkon te më shumë? Je, bardha është më neutrale, po të kishe qenë vetëm kështu ishte më mirë. Ti ishte veç ke bejzha. Veç kështu ose veç kështu ishte okay. Edhe lulet se nuk dilet nga Lidli pa lule. Shikoni sa të bukura që janë. Pse ti lesh gjynat? Që thoni bleva këtë kostumin? 4 euro në të përdorurat, është 100% lino, puro lino. Është kjo ngjyra kafe me një xhaketë crop. Problemi është që ka këto si tip të bardha, i shikoni. Është ngjyra që duhet i ketë ikur kostumin. Në disa raste është edhe e zbutë si parfumi që përdorëm, por në këtë rast nuk është ajo, thjesht ka ikur ngjyra. E këtu hyn në lojë kjo. Pse kjo është ngjyrë? Është për të ngjyrosur rrobat. Fut rrobat në lavatriçe me këtë. Dhe lyen rrobat. Prandaj po mendoja çfarë ta marr, kafe apo ta marr të zezë. Meqë ajo është kafe, thash ta marr kafe. Po nga ana tjetër thash, e di çfarë, e merr të zezë, shkon me të gjitha, jam i sigurt. Tani si punon? Duhet të fus rrobat në lavatriçe por që të jenë umidi, do të thënë të jenë pak të lagura. Si do i bëj un pak të lagura? I kam lagur. Tani do e fusëm këshu si qesht, thot. Do bejmë, thot, me 30 ose 20 grad pa detersiv, edhe pastaj do e lajmë normalisht me detersiv. Barabart ashtu si ishte nuk do e vishja, këshu që po u prish fare, halal, 4 euro. Nuk ka si gjumë në drekës njerës. Nuk ka, unë jam aje tipi që dua të fle gjumë në drekë. Unë pa gjumë në drekë, nuk ja dalë do të arri deri në darkë. Shofëm tani si e shberë. Wow! Njërez u bënd të zezat e zezat. U bënd të zezat edhe nuk kanë ma ato vizat. Ore derë, shife që bera. E marrë me në qërë është kjo? Jo. Ajo që bleva linë në gjurë kafe në të përdorurat. Ne këtë të zez. E bera vetë të zez. Ha, e. Të dini ju, njërzit normal flejnë në dark, po në drek flejnë legjendat. Dhe jam shë kullore quni! Jam të mblidhen edhe këto rovat që kam deri që dje. Se do s'bardhen. Jam atë rego që i ke blerë ti që e një tatë. Allore! Allore me pana! Allore është ajo! Tani juve kuptoni që buri im le qenit a kullore apo stafat që ta kemi për qenin. Se gjynaf qeni nuk kanë do t'a kullore dhe se freskojnë. Jo a rinë të kuptoni. Kjo nuk rritet si qenë. Kjo rritet më mirët se fmi. O kara filuce! Mo si verë shumë që është provjeta. Qiko si ja kam bushur pjatin qenit që ka dina. Po gjynaf që sa t'a kullore! Avash me mami, avash. Edhe gjishtin do t'a hajë zemër. No, o Milo, jo ashtu o dërë. S'të pëlqevi fare me ma. Desha thjesht ju tregoj dorën time, si është berë. Kur ma pivën gjakon. Blodha pak shpine, po presë të kthehet Klajdi nga supermarket, se kemi recetë të re nga Angela sot. Angelo recet. A, Angelo recet. Si t'a qëjmë? Receta a kë? Shofim që anë ka sill buraki. Oris që është edhe i zi edhe parboil. Okej. Okay. Ju thash, ka filluar ata nutricionisten. E, i ka thënë që i vetë një kosë duhet të haja shky. Morë mozzarella. Kjo këtu, që të bëjmë recetën. Mori këto makarona integrale, që i thajoj që duhet të hani edhe orizin e makaronat integrale. Salmon, që i thajoj që duhet të haj 4 erë një javë. Pesh. Philadelphia, ja arrova pjadina të thosha të më mirë të nejse. Edhe qaj... Kjo do të thelt, ti jesh i vendosur t'i besh pjeshk. O do bejt, o skaj! Shife një djerësën! Ti je pjeshk me mami, s'ke nevoj të besh, ti do në të luash, eh? Se du të lushe? Ha, vaj! Ndruam planet, nuk kam vezë, nuk dhe bej kur këtë tort, nuk kam vezë, edhe duheshim vezë, unë s'kam vezë. Por, do bejmë diçka tjetër. Po më dele puqër këtu të buza. Më thonë juve, qa tjetër do një që themë unë sot? Qa tjetër mund të më ndodhë? Kam ven uja ty të zjetë e makarona, por nuk do bejmë makarona, nuk do bejmë pasta, do bejmë pasta freda, me thënë salat me makarona. Dhe shikone, shumë e thjeshtë, filloj me zirën e makarona. Hey Google, me ti timer do 10 minuti. I lash të ftofen makaronat, e tani do i hedh brenda domatka, do i ve brenda edhe mozzarella, tono, ka edhe vet vaj tono, kështu që nuk kemi nevoj të hedhëm shumë vaj pastaj. E kryp si pas qefit. Salatomania. Provojmë tani që kemi bo. O, e di që qënë kanë të mira, tani për behar të freskta. Bravo i qof TikTok-u, se nga TikTok-u e pashë. Ora vajti, 2 e natës, të sambaruan Peaky Blinders, kishte një fund që nuk e prisja, po
shuash me këtë serial, po nuk e keni parë akoma, nuk e di ç'o bën me jetën tuaj, duhet të shikoni Peaky Blinders, Cezben. E tani është ora e gjumit, e jam shumë e mërzitur se ishte edhe sezoni i fundit e nuk do ndal tjetër. E si kur mbaron një film e kur mbaron një këshu, që quhet, një serial që ti e ke ndjekur me shumë qefe dhe për shumë vite, e tani ndihesh bosh. Po ju le me kaq për sot. Mirë më gjithë nga dita tjetër. Më zhujem pak vonë sot ora 10, lam nam, si në adoleshencë. Ti e këmdo një gjiro, më ka ti. Ju thë që më doli puqër të buzë. Una gati, veshja këtë fustanin nga Zero Absolute. Jo kisha treguar të unboxing. Ka këto thurjet, i ka veshur edhe Kiara Ferragni në çdo foto tani të Beharit, kështu që hus Kiara Ferragni. Edhe është edhe shumë i lehtë kë poshtë, është kështu fluturues. Vërtet shumë i lehtë, thashë të vesh këtë që bën super vap. Nuk e di ku do shkojmë. Kthehemi, do kthehemi o mami, do kthehemi spejta neve. Kja dhe një ka pari tote dhe një këtu jenaki të anë mamu dhe të kësherën të bolisit raki. Tani, do i thuash njerëzve për atë historin që ke ngelur papun. Ka se kam ngelur papun. Managert, si puna ime, që bajnë këte loj zanati, kanë disa kërkesa kur jabin shumë rezultate, edhe unë kam dhënë tepër rezultate në këto 3 vjetë. Edhe kam kërkuar një kontratë që mos të... Dgjoj, mos futemi në shumë gjëra teknike se nuk do e kuptojnë e nuk do e interesojnë. Okay. Klajdin e kishim kontaktuar edhe disa fabrikat të tjera, edhe normale me që këtu nuk ipnin atë që kërkon të vajti foli me fabrikat e tjera. Atyrve nuk i erdhi mirë normalisht që Klajdi vajti foli me fabrikat e tjera, por barabart nuk deshin të ipnin atë që kërkonte. Kështu ngeli një ditë në shtëpi burri, kthehet një ditë në shtëpi, më thotë, "A gruaja nesër nuk shkoj me në punë." Edhe prandaj nuk e shifni me makinën e Klajdit, se do marr makinën e re. Klajdi ngeli papun një javë. Se vendosa unë të ngeli papun një javë, të shlodhesh ai çikse. Vajti deri në Spanjë, bëri një takim pune, edhe ditën tjetër e morën në punë. Kështu që tani ka filluar punë në një vend që i pëlqen shumë, i japën ato gjërat që kërkonte. Thjesht tani po presim të arrij makinat, se deri që s'ka makinën e vet, po mërtimin që t'ik në punë ka lënë mua pa makinë. Ti vjen zyrë, ha. Ja misteri i makinës. Ndërkohë ju them unë që kur Klajdi ngeli pa punë u rasën depresion. E di që ju nuk e shikonit në video, se unë filmoja edhe video ndërkohë. Nuk ishte momenti t'ia them ose t'ia tregoj, po të dini ju si isha unë ato ditë. Tani që e mendoj të kishte ndenjtur 2 javë në shtëpi mirë do ishte. Po si ishte ato ditë? E Klajdi ishte ti, ha. Klajdi ja bente, jam pa punë. Jam pa punë sa bukur. Thosha, bë. Ne shpim një kafe tani, që e sidhë me këta. Tule mund aty? Për ty, bura. Mora ta haj, që mos më bje prap të fik. Edhe njërës është troqë, nuk hajt. Kam frikë që të më thuj dhembet. Fatim, vazhdojnë të shkëllqej. Unë gjela po pa benzin njërës, se makinën ti me mbush, bën 10 metra, edhe ka që kishte, 10 metra rrugë ka. Sa legi bure bosi? 20 euro. 20 euro? Si për gjenaf? Vazhdojnë e më thot legjend se i thash atadje, i thash njërzit normal flejnë në dark, por aman në drejk flejnë veç legjendat. E ka ngelur tani më thret të legjend. Riurët se jam pa gjak, edhe një grua pa gjak e di qa kërkon, shopping të shfrenuar. Qërë there? Asi gjak. Qërë there? Riri, nëzirë në i fjallë të re, më tha që jam princi pjeshka. Nuk e di, do me tani. Edhe që thonë njërë dhe më prapë në një qëndër trektare. Kësa i ra dhe buri ashtë me punë, këshu që kemi lek. Që herën e fundit si ishteve, në shfi nuk ishim lek. Një printer duhet marë, stampante. Printoj, stampoj kontratat e mija të punës. Është bërë një favorit youtuber, business woman. E, ku kam arritur drejqa. Kap një hundën, thoni mashallah. E morëm, por kur futëm brenda, ma futëm kamerën brenda të një çantë, që i kyqën. Kështu që nuk mund të përdorja kamerën e ti të regoja. Na lem pa bukë këta njerës. Qëpar po thosha për kontrata punën, do na lem pa bukë këta, por do mundemi të bëjmë video. Jetë që u zumë që ta blemë, që unë thosha këta të lirën, Klajdi thoshte, opa, ju me 300 euro. I thasho, vla, ti ben jetë printime në vitë. Ajo këm gullta, ajo do ata me 300 euro. Në që fillovi pun, tani kuptoni, s'kemi që ti bëjmë lekët tani që fillovi pun.
Jori i thash. E blevam tonën 100 edhe jemi mua si princa si mreta. Mirë se erdhe voglushja jon. Të ngresh gjara, ahaha, të vuash në mes të vapës. O princi pjeshk. Dilema edhe pyetja e vërtetë është, a nxjete smart im kjo? Ta ta nxe. Ha ha ha. Ja mashallah, mashallah. Ka pe hundën? Mashallah mos ma marrës më sys. E tani vazhdojmë njerëz. Vazhdojmë, shpresoj mos ma marrën prap kamera ne të majkyçën për çanta. Tani juve mos shikoni që unë kam fustan e poshtë pantallona, po provoj. Lesha të provoj këto, sepse i kam gjetur te Vinted të tipit me 6 euro, edhe nuk e di po të mëri mirë apo jo. Si thoni juve, nuk kam prerje shumë të lezetshme. Kjo fustani është lino. Në përgjithsi nuk ndihem rehat kur janë gjërat shumë të ngushta, por sepse kam pak bark, edhe pastaj sa të vesh diçka të ngushtë. Ju më thoni jam e bardhë, ndërkohë që jam e bardhë. Po kjo ka këto gjërat këtu para edhe më bën, nuk e di, më pëlqen, nuk duket shumë bardhë. Edhe fundit është kjo këtu, është shumë stili im. Pantallonka, thjesht duhem prerë me bluzën këtu. Like them, thjesht mendoj që janë shumë transparente. E mora, ishte me ullje nga 20 euro 23. O, po, makina, val, flak. Pa që ta kova prap dhe nga juve? Ti nuk e peci, ti po flisje, Kledi duhet të marrë një kartë të rej, që ta ketë për punën e rej, një kartë të rej. Ca, goca, faleminderit që më folët. Më thanë të zare, po, më pyeti po kam aplikacionin, i thashe kam, edhe të nxirtët e aplikacionin direkt një QR code që e skanonte, edhe të arrin të fatura, e zarës direkt aplikacioni, kështu që ata nuk printonin faturë, që mos hargjojnë letra, kartë, mos ndotim planetin. Shumë gjë e bukur kjo, më pëlqevi. Edhe nuk kam bateri. Edhe tani po nisemi të ikëm në shtëpi. Poete jam. Filozofe. Filozofe, princi pjeshk, veç unë mund të jem. Edhe legjende. super ekstra vap e do bëj një smoothie se nuk po më haj drejt tani që sem të drejtën. Do ti një smoothie? Jo. Ta laj pak më mirë këtë, po. E, ma le kastravesi. E, la kastravesi, na të thash. Sa i hangu, sa i la. Po të thash për akum se ja di trurin në qunit tonë. Do të gjitha ato, ja. Do të gjitha do i hetë është. Të gjitha do i hetë. Kjo është mirë edhe për mëngjes njerës, ta dini. Shumë mirë. E, strako që i lueshme. Ga unë? Tutu! Gjela pa fjallë. Vendosa ta marrë small, po mëri pak e madhe këtu smalli, po s'ka problem, thjesht ripat pak kshu edhe se mëri më mirë poshtë smalli, ndërsa lartë mëri më mirë ekstra small. Në përgjithësi me trupin tim nuk kuptoj, as me numrat e zarës. Fillim e recetën, se po nuk e bërë edhe sot, nuk kam për ta bërë. Do ju them në fund po do i sugjeroj, nuk e ti po do jetë e mirë, kështu që ta bëj una, ta provoj, pas ta ju them po do më pëlqej apo jo. Fillojmë me chop. Nuk shof. Zoti madh me këtë qepën, çdo herë po të njëjtat muhabete. A dini çfarë te receta thoshte një qep? Nuk do vë një, do vë gjysmë edhe gjysmën e gjysmës. Derisa të parat që preva ishin dy speca, thjesht ajo kuqe ishte më e vogël. Aty thoshte dy jeshile, po thash pse? Racizëm e ngjyrat, unë do një jeshile e një të kuqe, kush do më ndaloj? Përgatisëm këtu tiganin. I peke apo në... Në greqisht thot një filxhan çaj, tani një filxhan çaj po të madhin, po të voglin. Në momentin që zbuten, do i heqëm, e do i lem të ftofen. Kjo receta për shembull nuk ishte gram, bani mend kur grindesha për gramat, kjo nuk ishte gram, thoshte një filxhan çaj. Ku e di unë çfarë është një filxhan çaj? Prandaj mora mamin ta pyes mbase ajo, si me ekspertizë që është se mua mbase dinte. Është hera ime e parë, ta dini. Edhe do e vëm te kjo pjata e tortës, tartës, thojeni si të doni. Ja, e është mbushur kjo shtëpia me miza o burro. O, ma heqim petllën pak tani. Është tani te speca, te hedhëm një filxhan e një e dyta feta. Është ajo që na dërgovi mami me babin me Elianën. E thjesht e bëj kështu thrime. Na duhet edhe një gotë çaj me pana. Na duhen dy vezë. Edhe duhet i miksojmë bashk me panën. Specat me fetën me... Te veza me pana. Do vëm kryp edhe piper si pas qefit.
Kur nuk gatuan shpesh, këto ndodhen. Haron ta lyesh formën me gjalp. E tani të gjithë miksin ton do e marrim dhe fusim këtu brenda. Dhe në fund do i vëm domatka. Kështu, sipër. Edhe do marrim këtë ta bëjmë si e bënte mami ime, tip koriçke, si e bënte, nuk e di si e bënte, kështu është kur nuk mëson me mamin. Ashtu si mbaj mend unë që bëhet. Ju që dini, ju lutem shumë mos u tallni me mua kur ta shikoni këtë video. Ku ke parë ti gjëra të këtilla në jetën tënde donjëherë? S'kam parë. Ha? Gesti mëso. Gjesti, mëso. Edhe tani e vem në furë 180 grad. Dje që e kam ngrohur furën para. Kam frikë ta lem. Kam frikë që do digjem. Për 45 minuta. Kështu që, hey Google, meti timer 45 minuti. E, sot, baby, Google-i edhe kam hequr nga preza. Fantastike. Fantastike. Shikoni si dridet. Qa mrekulli e kanë bërë këto duar për sëri. Ndërko, unë nuk e dija, i thash gjesi të gjesi si ko qar bërë, e the gjesi, a, kisë Loren bërë, ate që hanim në amesi që ju thashim më pëlqen, as nuk e kisha lidur të trurim që po bëja kisë Loren. Kish Loren. Sa para jam? Jam para edhe as nuk e di. Okej, tani, sa duhet ale unë të ftofet? Olale! O ma të lale, të mjafton kaq? Për fillim, them. Po, super, shumë e mirë, shumë shënduar. Po, është shumë e mirë, edhe për mëngjes është e mirë. Ora të heqë me i kapin, se kam gjithë ditën këtu në surat. Në pik që po e ndjej të rëndë si për me e tani, edhe po kërkoj që të ble një balm, make-up remover balm. Një, nuk e di si quen këto, balm strukante, po. Se besoj janë më pak agresive për fytyrën, se sa të tërish të besh me këto. Si është që kushtojnë edhe ato, do me thëmë janë të 20, që 23, aty është me e lira. Nuk e di sa duron, e të themi të drejtën, nuk ka se luem gjithdo dit që të kemë nevoj, pas taj të heq make-upin gjithdo dit. Kurioze jam të provoj, të themë të vërtete. E kjo putë qëra në buz, po më dhejmë shumë. Një del djevë, nuk kuptohet asja. Unë hapa sa uzuam të gjitha dritarit aeroset këtë brenda. Po të hapa dritarit të gjithë gjurë me aerugës tani. Nese, unë kam fiksim aerosje në shpi. Sa uzuam duhet të hap gjitha dritarit aeroset e gjitha shpia, sepse më duket si kur ngelem bakteret këtë brenda, po s'hapa. Bëlla dritarën, po digjojnë punimet që bëjnë të shpia kënde. Në përgjithësi, të shtunit të djelë që është Klajdi në shpi, preferoj t'ja varë pak shpis. Se duhet të kaloj ko me Klajdin, të bëjmë gjara tona, apo unë do filloj të pastroj 4 orë në dit, nuk është një taj gjame, të zjojmë, të bëjmë gati, të dalëm, edhe bla bla bla. Kështu që e hëna është dita që unë duhet të pastroj pak më thellë. Dere sa pi kafen unë aeroset, e pas e sa të mbarojmë kafen, fillojmë. Kam këtu që thoni një bosh, që nuk ka pse të ribosh, mund të mbushëm e do një gjë. Kjo është kësaj, unë këta e ve shpes që këta të bardhën t'jesh, më mirë t'a fuste kjo e vetja, që më pëlqen shumë kjo të shantaj bardhë e nuk duat t'a prish. Una është që duat të ndroj këte, okej, duat t'a zbras tani që ka shumë gjera që nuk duen, e duat t'a ndroj, po tani sa të marrë Klajdi makinën, po hapa unë kamera në gjithë kamionista do kalojnë, e do prishën e dritët. Këto dritat nuk ka mundësi të prishën nga shpet njerës. Sa kemi që kemi hyrë në shpi që jam fillojnë e prishën këto? Nuk ka se karumujra, po ka shumë produkte që nuk i përdorë në përdit shmëri. Të tipit këte e kam në banjë një. Shikoni sa produkte të skaduara e qëndzora. Se këshu është kur je plera gjie, grumbullon bana, ty edhe pikën e fundit që t'janë zjerës produkteve. Këta njerë, këta të natura Siberika njerë, që është plot, thuaj se ka marrë me vete që kur ka marritur nga Greqia, flasëm tani për 4 vjetë, edhe akoma këtu është, edhe e ruaj, që kjo ka skaduar me, bitë që t'ju themu, po këshu është, këshu jam, gjitha këto tani tuk plera. Ndroje furqen time. Timen e vura bambu, që Klajdi nuk pranon të këtë bambu. Edhe gjete e citronella të tjera, i shikoni të tjera, kjo thuaj si është mbaruar, i shikoni si është berë, por ka dy pikë, këshu që se kam hedhur. Ska që, le t'i kem edhe këto, po i le aty jashtë të borë, i t'i kem.
Dritaret i kam të merë tani në behar. Laje, shplaje dhe prap ben, plur, i gjallë. Shif, e sa erdi në shpi, e sa erdi në shpi të gatuaj, e shif, ikë që të rëmë. Qa grue mirë që kamë, shikoni. Ka të të milo. Do të bej bluzën pisë, më kemë bëtë. Erdi dita të lajnë dhe këto brushat që mërë të qelbura. Me që se u këthe buri herët, shkojmë një gjyron të përdorurat, po ja rritëm të hapura, nuk më shikoni, këta do bejmë. Sa i mira është më Raman, si fe me sirine në sefati. Ju tash me dini, duar bosh nuk daluna. Qërë më thej? Qa? Qa më pjete sa dola? A morën e tepsi se nga duhet. Me dije që morë a tepsi. Qe, pa tepsi dhe le unë burim. Tani, a kam filluar të gatuaj e më duin tepsi? E, pra. I saw Marin gjithë si buda dhe të në qapë bajnë kja. Tërdëm të Lidlit, se po dolëm një gjyro të Lidli është e detyrueshme. Na meri dhe këta. Dilë të rruga, bravo të keqë nga. I ke lujnë autostradë pak, ha? Qife, i thyevi noçkat, i thyevi noçkat. Kush do një hol? Mora këte në të përdorurat, se më pëlqevi shumë, si ngjyrë. Këtu shkruan Smart Kitchen. Ma ngjy pak të markën? Jo, Creative Kitchen. Kush është ka marka Creative Kitchen? Shumë markë mirë, shumë e bukur. Shikojeni 3 orë e gjysë, si e re. Fare e përdorur. Do bëjmë lazana këtu, se nutricionista i ta klajtit që lazanja t'i bëjnë mirë. Kështu që këtu, do shkri talentin tim. Po, jo ato lazanja që me ndonë tjerë. Gjeta një palk putës të reja. To ishi numërim, e thash una 3 euro i gjysë kushtoni, nuk do i lija. Tani për në behar, shapka, kanë këtu këta detajen me dzidza, për në dark, espadrilles. Kishtë të satë tjera që ishin të hapura para, ishin si shapka dhe ishin me ngjyrat e rozës shumë të bukura, për kishtë veç umra 21 e 20, kështu që mua nuk do më venin, mora këto të thash për 3 euro i gjysë në të reja, do i gëzoj. Një dark që do shkoj aty të pi koktejlin tim, pina koladën, ndërko una, se kam pirë kur pina koladën, nuk e di pse e përdorë se shprejë këtë. Erdëm të vintage i vërtet, sepse kjo është vintage i vërtet njerës, është vintage brenda në shpirti që të... Shikojni kopsat, etiketa ishte small, 100% viskoz. Shumë e bukur, edhe mbrapa, shikojni këtu, si ka prerjen, edhe këtu, shumë e bukur. Po, yll do më rimoj kjo, po. Edhe një fustan që nuk jam e sigur, po do e vesh, apo s'do e vesh, për plazh e mendova. Fustan i bardh i thjesht, në det si për roba banjove, kaq. Po nuk më mbush mendja ta vesh, a jap mamit që është medium, që që vesh mamit. Gjitha këto në Lidl. Nuk e di se sa të mira janë makaron se Lidlit. Dyshoj për sa të mira janë. 12 cop ishin 3 euro. Normalisht të blem një cop në 3 euro. Mora mortadela me specat, se më pëlqen pak pikante. Speca quet, peperoncino. Për pladinën. E mora mortadela për qenin tim. Lushe, është për ty. Këtaj që do hajë klajdi sot. Mora një tjetër sepse kur nuk mjafton. Kjo këtu e gjeta, bio është për i intimon, për zonat intime. Thjesht nuk e kuptoj pse tjetë me timo, e menta, e rosmarino. Shpresoj tjetë e mirë, se një që kishte marrë Klajdi të din që të shpirtin. Ato që merë Klajdi si për sjetullat, si për zonat intime, që janë shumë të rëndësishme. Klajdi shkon e thotë, zonë intime, atere, 1,50 € shtrenë, po marrë të me 30 cent do jetë perfekte. Vje në shpije për dorë edhe të digjet zemra, të digjet shpirti me ata, jo me... Mora këte pastaj, të shofëm si do jetë. Pas do jetë e mirë, s'ka problem do e flakëm, se nuk luaj me këto pjesë të trupit tonë. Veç Klajdi luaj me këto pjesë të trupit. Nuk eshte. Jo. Do t'ju tregoj pak si lam verdurat Klajdi. Jo, kjo është e gjaj lame. Ku? Jo, domate. Që e kone si lan Klajdi domatet. Marëm domaten që është këtu brenda, e merë Klajdi, e bënë. Okej, e dhe venë këtu. Nuk e se imban i fërkom pak të ikën bakteret njërë ati. Se për i fërkove ikën bakteret, duhet të mukina. Po. Duhet, për i fërkove... Po. Kështë që t'jesh hapullin një milisekund, po ju thëmë vërtet një milisekund. Mi bajtu, po rrivët. Pres pak të rrugën. Ti po që hanë shëndetëshëm. Të ne hangra pjadinë në time, edhe tani, do hytë lajmë. Do hytë lajmë?
E kuptuat? Sa bukur është kjo. Shikoni sa filmimi bukur. Ndërkohë dora ime është akoma e nxirë. Më çapluan më shkona. Ti shoh futat e lajmë çapluan. Vesh edhe këto bizhanka të mbanën që kemi bler. Pazar. Edhe dhe dua të them diçka, nuk më bëj. Ke numër 37, e nuk më bëj. Ose duhet po që të hapen. Futet ka bëj me deri këtu. Tani nuk janë të vogla këto ana, shife, janë këto 37. E Milo, merr erë. Pse qesh? E di që po tregon tavanin. E ke parasysh mish pule në plastike. Kush i don i bëj giveaway. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? You let it be if I leave tonight we could do this right. Ka vajtur von, kështu që neve diku këtu do ju lem, do mbyllëm këtë vlogun. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, se jam e sigurt që ka dalë gjatë, edhe neve do shihemi si gjithmonë. Liderados. Mua. Mua.